Gjatë ditës së sotme me disa aktivitete përkujtuese është shënuar 13 vjetori ndarjes nga jeta të ish presidentit Ibrahim Rugova. Homazhe tek varri ish presidentit historik Ibrahim Rugova kanë bërë presidenti i vendit Hashim Thaçi dhe kryeministri i Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj. Në fjalën e tij presidenti Thaçi tha se ish presidenti Rugova ishte njëri ndër arkitektët e pluralizmit politik në Kosovë dhe një njeri i marrëveshjeve në rrafshin ndërkombëtar meriton nderimet më të larta shtetërore. Sot shënojmë 13 vjetorin e vdekjes së presidentit Ibrahim Rugova, një prej arkitektëve të pluralizmit politik në Kosovë, njeriu të dialogut, të marrëveshjeve të brendshme, por edhe të rrafshit ndërkombëtar, të angazhimeve unifikuese, të përpjekjeve maksimale për liri dhe pavarësitë Kosovës. Prandaj sot bëjmë nderimet më të larta shtetërore tek varri ish presidentit Rugova, është shprehur presidenti Thaçi. Tek varri ish presidentit Rugova ka bërë homazhe edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj bashkë me disa nga ministrat e kabinetit të tij. Haradinaj pas homazheve tek varri i Rugovës tha se Rugova me rreshtimin për krah perëndimit dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ridëshmoi fuqinë e ideve demokratike shqiptare në shtet krijim. Tutje Haradinaj ka thënë se ushtarët e Ibrahim Rugovës dhe të Adem Jasharit tani janë në rresht me ushtrinë e paqes nën flamurin e Republikës së Kosovës. Rugova me rreshtimin për krah perëndimit dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ridëshmoi fuqinë e ideve demokratike shqiptare në shtet krijim. Në përvjetorin e 13 të ndarjes nga jeta të presidentit historik, Kosova idealin e tij dhe të shumë brezave e ka kurorzuar përmes unifikimit që u manifestua me krijimin e ushtrisë sonë. Ushtarët e Ibrahim Rugovës dhe të Adem Jasharit tani janë në rresht me ushtritë e paqes nën flamurin e Republikës së Kosovës, pushoi qet president, ka shkruar kryeministri Haradinaj.